Faleminderit, përshëndes për telefonatën, vjojm një tjetër opinion. Urdhëroni. Urdhëroni përshëndetje për këtë temë së ditës, mund të diskutojmë gjithçka, patjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ule pak zërin televizorit, të lutem. Të lutem. Po, pa diskutim, pa diskutim. Më thuaj. Për temën e sotme do të them diçka që protesta do motiv. Protesta do frymë. Dhe protestat do strategji. Të tri këto element kësaj proteste i mungoj. Unë, si qytetar e 2024-s, nuk mund të dal protest për barbona si Irineta. Ja, të lutem, pa etiketime. Të lutem. Për njerës të cilët... Nuk dua as të ndërpres telefonatën, as të lutem, pa etiketime dhe pa ofendime, për këtë do qoftë. Nuk thash, nuk jemi dakord, domethënë, të lutem, jo, ti jemi më të kujdesshëm. Ju në televizion, jo, dëgjoj, ju në televizion ja fusim me shishe njëri tjetrin suratëve, edhe nuk ja pres njëri emisionin. Jo ju. Shiko, zotri, të kuptoj, profesioni juaj. Profesioni juaj. Këtu jemi, unë jam mandi... Qani nga familje Qani, edhe ne shqiptarët ju durojmë ju. Me sa prilin shpreje, barbon t'i zduron dhëtë. Ja, ja, unë për të ndurojmë e tikën. Shiko, këtë drejtë, sepse në tërsi diskutohet për media në analizë gazetarët e tjerë, dhe ju keni drejtë. Por, unë jam mandi ka pëgjiu, këtu jemi në report televizion dhe kjo është programi Shtypi Ditës dhe ju. Kështu që, për gjithë që ka ndodhë këtu, mba ju në përgjësi edhe jam i vetëdijshëm. Po, mund vjosh. Je një djallë korekt, pa në shkotit fare, nuk e dhe në shkotit fare. Unë dhe dhe shpreja me një që ka ikur koha e protestave për andin. Ka ikur koha e protestave, alo? Po, ju të gjoj, vion. Ka ikur koha e protestave për andin, për mua, për ti. Ka ardhë koha e protestave për pensione. Ka ardhë koha e protestave për sigurin, për rendin, për gjithat të mba. Për gjithat vogla, se këto që thash për para, për më kuptosh, nuk është e ishme për mua. Dhe të kemë kujdes, sepse ata do shkojnë protesta dhe blokojnë rrugët. Drejtuesit e tyre do rinë, do pinë kafe të rogëri, dhe ata do mbredhin gjyqeve 3 vjetë të tyre, 4 vjetë, 5 vjetë gjyqeve, për blokim palishit rrugës. Të kemë kujdes të basë. Ok. Se më vjen keq se jam një nga ata. E dyta, ma thuaj pak historinë. Zëdrinë. Po, do të dëgjoj edhe për atë, po shumë shkurt. Po, pra, po, të lutem. Më thuaj pak historinë se the janë vetë një nga ata. Çfarë të ka ndodhur? Ke protestuar dhe çfarë të ka ndodhur? Jo, jam një nga ata që duan të shkojnë proteste, kisha fjalën. Jo se jam një nga ata. Okej. Jam një nga ata që i përkat opozitës. Ah, bravo. Okej. Tani kisha një temë të lezetshme për dje. Po. Për të rinj. Ne jemi zgjënjur me të rinj tërkohën. Unë jam për të rinj, por këta të rinj janë me mëndësi një mjerë më të vjetra nga 4 vjetë që janë sot. Po pse kështu? Qëndroj Fatostano 5 herë kryeministër. 5 herë Fatostano kryeministër. Sa më dovën të rinjë? I riu që e Lirmeta, i riu që e Pandiri Majkua. Iku, sa më dovën më të rinjë që akoma? Erdhja Dirama, nga alkoli Fatostano, nga whisky, nga kampari, nga rakia, këj kaloj dhe kokaina, kaloj i gratë blatë. Këj është i riu i fundit që në herë i në pushtetë. Qa janë të rinjë? Qëfar janë të rritë? Mund të më thua shtimu e të rritë. Po kështu nga kravë tjetër. Më kupta? Po, ju kuptoj. Po kështu, kjo është e të vërshë, nuk e besim ku të shkojë. Po dhe nga kravë tjetër, po kështu. Do të marrë shumë këtë prapë këtë Salianjë. Në mëngjes, me bashën, në drek i asjarëshëm, në dark, në berishëm. Si të kemë besimu, ja, unë jam i Partisë Demokratike. Si të kemë besim të kjo robun? Si të besoj unë? Nuk duhet të anisë nga prurjet, nga ka ardhë ku që ka sjevë. E këtë da, kështu që asjevë për të rinë. Unë, më mirë, se letëm gënjej një partjere, letëm gënjej partjere mo, të më gënjej një ero të apranoj gënjeshtërën, letëm të rëpërojmë nësër këti, që të mësuash për si të futi qorja, si të futi lapaj. Po, këta da ka futu 20 vjetë dhe prapë se mi gjë, se da i futi qori një ero, se lapaj një po s'prishpun fare, kjo është logika. Kjo është logika. Faleminderit, përshëndes për telefonatën, ne i farë mënyrë edhe me ndojnë batut, por me kuptim edhe e batut e bërë nga zëtëria. Përshëndetje, mirëmëngjes, urdhëroni.